Përshëndetje të nderuar teleshikues të Alpse, jemi në Suedi, jemi me një profesor, përkthyes, shkrimtar I njohur I cili ka ardhur nga Kosova që prej vitit 1989, pra rreth 30 vite që jeton dhe punon në Suedi, profesor I gjuhës shqipe në shkollat e suedeze. Jemi pikërisht me profesor Shefki Oseku. Profesor, faleminderit që pranuat të jepni këtë intervistë për televizionin Alpse. Faleminderit qofshit. Unë dua ta nisë të intervistë me juve, fillimisht si ka qenë ardhja juaj në Suedi, si jeni pritur dhe si e keni vijuar aktivitetin tuaj profesional këtu, por edhe citesës. Unë kam marrë Suedi në atë kohë kur u përmbys nga Serbia autonomia e Kosovës, edhe unë djeva I rrezikuar dhe me 3 fëmijët e mi kam marrë Suedi, si çdo gjë e re ishte edhe për mu, kishte shumë sfida. Ndërto shumë panjora, rrath parë gjuma. Mirë po, shteti Suedez është njërën këtë botën një shtetë me një standart lartë dhe me një mikpritjet tjerë zakonshme që I bënd të hujë, brenda normave ma moderne në botë. Unë në qëse do të thoja cila ka qenë momenti më I vështirë, momenti më I vështirë imi ka qenë kërë jë nda prej Kosovës dhe kom ditë me një përqindit lartë që nuk kom këthin të shpejtë Kosovë, sepse ishte aj moment kërë unë I sheja tankësat, ushtrinë policinë serbe në përket rrugë të qytetit tim, ishë bëhë zi pritur, ajo për mu ka qenë momenti majra. E dhije që nuk qohër shpejt për aty. Kërkohë, sot ju shkoni gjdo vit, vizitoni Kosovën dhe Shqipërinë më thatë pak më herë. Pa tjetër, për gjdo vit shkojnë Kosovë, po edhe në Shqipëri, vizitoj, ma te për në detin në Shqipërisë në Durës. Por unë rri afer 3 muaj, 4 muaj në Kosovë, unë jam Gjakovar, I lidur në Gjakovë, I rritur në Gjakovë, edhe ma te për qëndroj në Gjakovë. Okej, okay, profesor, dua ta... Qoj intervjisen aty ku e nisëm, fillimet tuaja në Suedi, përballja me një realitet dhe me një standard të lartë jetese, si që tha dhe juve, si fillua ta ushtroni profesionin tuaj si mësues në shkollat suedeze duke edhe në gjuhën shqipe? E parë, nuk e kam ushtruar profesionin ku kam martu, unë kam qenë në kamp, ose si ta quim, në zyrën e migracionit ishte lokalet ato, edhe kam jetu një vjetë pa kur farë punë, kam shku në shkollë regullisht për mësimin e gjuhës, por ndër kësa për fëmijët e mi aja shkollë ishte shumë ma shpejt, shumë ma dobipruse, për mu ishte shumë ma shtirë, se unë edhe sot nuk e flasë suedisht në mirë, për kundër angazhimit serios që kam pasë, kështu që unë në fillim një vjetë kam shku gjuhën, pastaj ma vonë, mas një viti, është një kursë I dytë, se kursi themelore kam kryrë, sa kam qenë në pritje të lejë qëndrimi, kurse më në vitin e tjetër e kam su gjuhën intenzive në SFI quët, kursi për filestar, edhe pak ma intenzisht, edhe aty e një vjetë. Mas aty, unë si shtash kam shku në rënë në by, edhe në rënë në by, aty me kanë saktuar si për këthys në fillim. Unë sëdishën as 10% që e di sot, po ata duke e parë që jemi diplomuar, jem ashtu, ma dhenë atë punë, thënë, ne kuptohem për mes gestikulacioneve, ti përpishu me qeni sakash, mos për ndërshu fjatë. Edhe unë ashtu në përpjek, ishte shqiptar edhe bëshnjak shumë, me që unë në di sërbishtën, po edhe Shqipën natërisht, unë e jam përsoj gjurë Shqipën, atër kom punu atyre një vjetë si përkëthys Shqipë edhe për bërshnjakët. Pastaj, për atyrit kam mardhë në Trelleborg. Aty në Trelleborg, pa të mblej një restoran, një kiosk, të thëmë dajtë një vërës. Aty, s'kishtë të pas arsimtarë gjurë Shqipën, ata qytetarë, shqiptarët aty ishin 6 familje, me propozuan që t'imësoj fëmijët e tyre për gjuhën shqipe. Dhe, naturisht që pranova, kom punu në fillim me
një orë njaft, dy orë njaft më shumëti. Pastaj, ko pas ko, edhe shqiptar tjere dhe u zgjeru fondi orëve në 14 orë. Si e gjendet betet? Sa vite vlat mësim të gjuhës shqipe në për shkollat së vetës? Rënë në bëj 20 vite. Si asimtar I klasë, prej klasës, prej foshnjores, deri në gjimnas. Edhe kam qenë I vetmi 4 vjetë. Ma vonë, u kështu numri I shqiptarve që erdhen të banoj në Rënëby, dhe atëherë kam punu veti 4-ti, me një ekip. Mëtej, profesor, veprimtaria juaj, ku për qëndruar, dhatë mësim në shkolla, thatë 20 vite. Unë, nga informacionet e mija që kam për ju, di që keni përkthyer vepra, libra, keni shkruar, jeni shkrimtar, jeni angazhuar në organizata dhe në aktivitete të shqiptarve në Suedi. Unë, e vërtetë është, në shkollë, kam pas një farë nise Martinson që uaj, drejta shkolla. Edhe ati I thash, ne jemi një popull që jemi në krizën më të madhe momentalisht, ofër 2 milion shqiptar pa shkolla, pa libra, të rrahur nga policia serbe tje, unë kom pas qef të nxjerrë një gazetë, po mu mungon gjërat elementare, mu mungon kompjuteri, mu mungon fotokopiusi, mu mungon shumë qka. A I tha, ti veç për në këtu, që sot kujke, unë prej orës 8:30 më mramja, dhe në ora 4 të mëngjesit për çdo ditë kom punu me djalin tim Frashërin. Po edhe shqiptarë vinë nga njerë, edhe ajmë një mund. Tre vet e kemi nxjerrë gazetën Drita. Po, gazeta Drita nxjerrë një herë në muaj. Edhe e kemi botu materiale të ndryshme. Materiale që I ishin me interes rrath parë për gjendjen politike në Kosovë, si dhe për gjendjen shqiptarëve në Suedi. Edhe kemi punu natën gjithkon, lokalit I këm pas, kompjuter 6-7 I këm pas atje, edhe fotokopius po ashtu, letra sa të dush, veç puna, se ishte një dashamirës I jo, aq I madh I popullit shqiptar, po dashamirë, aj, nise Martinson ishte dashamirës I lejse popullit. Edhe prandaj mi dha mund qesa dhe gjithë, 2 vjetë kom punu në shkollën e ti. Për te kësaj knajqësia që keni marrë duke nxjerrë në dritë, gazetën Drita, për shqiptarët që jetonin në Suedi dhe që ju kanë ndjekur dhe lexuar, besoj. Keni shkruar dhe përkthyer vetë, keni autori veprave? Unë desha të them kështu, në gazetën Drita nuk I kemi nxjerrë veç për Suedi, po ata këmë që e kom dërgu në këtë botën. Ku ka pas shqiptar, ku se... Diaspor. Në diaspor, komplet. Ku ishte diaspor shqiptar, e kom dhere dhe e kom dërgu gazetën. Sepse, shteti Suedez më punit më shme, përveç shpenzimeve materiale rrëtë nxerit gazetës, edhe pullat postale, edhe kuvertat mi paguitha. A I mi punit më shme, ato që se kësha paramenu që mund të ekzistoj, këmë ashtu, atëherë unë Mos I zesha gazetën me djalin tim, I paleshim I futëshim në për zarfë, I shkushim adresat I murëm nga fondi I tërpërqinshit. A I fondi I tërpërqinshit kishte në shpërndarën këtë botën. Prej Australisë, dhe I shtetë bashkurë të mërënkës e kemi dërgu gazetën në se cilin vend të Evropës. Vepra tuaja, më pas përveç, fakti që u angazhuat me gazetën edhe me krimtari, me publicistikë. E para, unë I kam shkru 2 vepra I kam votu në vitin 1997 për herë të parë, një lloj drite tjetër, një vepër me poezi, edhe e kam promovu në qytetin e Trelleborgut. Pastaj e kam votuar romanin tim Hetimet, unë kam qenë I burgosur politikën kohën e Rankovicit në Kosovë. Ju nuk e dini se që është ko Rankovicit, që përë thëmë e dy fjarë. Deri në viti 1966, ishte periudha kur Tito e sundoj me dur të hekur të Kosovër. Në 66, ai e pat një problem, I zbuloj kablot, se përja përgjojnë telefonin
shoku i tij ngushtë Rankoviqi, e dëbëja të nga pushteti, dhe u dha liri pak shqiptarëve. Edhe shqiptarët e shfryzunët e për të mirë, unë në të kohë dhe u shkollova atje në Kosovë, kështu që unë e botova librin tim hetimet. E më thonë, e para ishte një lloj drite tjetër për mbledhje me poezi, e dyta ishte hetimet. Dhe mandej kam fillu të botoj shqiptari për këtën të librat, jarim, i për këtën të librat nga Shqipja sudisht dhe nga sudisht e një Shqip. Po, atër, kjo pun kërkon të shumë atër për se sa më ndohet që mund të kërkoj, sepse duhet konsult me fjallor me ato, kjo pun u bë në një ekip më të gjërë. Unë, frashëri, më thënë, shqiptari, Hajdina Bazi të shështë ambasador në Australi dhe Ulmar Kviku që është këtu albanolog shqiptar, se e si suedez, po që është albanolog që e një vjurë shqipe, ma mjë su. Keni përkëthyër vepra të rëndësishme në fakt në gjuhën shqipe. O, unë këmë përveç fakti që djemë t'jenë angazhuar për përkëthimin e krim të rëndësishme. Pak të njës nuk të kësha mujtë mi bo. Sidomos pa frash. Frashi, natë ditë ka përnu me mu. Natë ditë ka përnu me mu. Po sa që është, prej u dhe në si qëtash, ora 8:30 mrame, ora 4 mëngjesit. Profesor, unë shohë në fjallën tuaj që përveç fakte që jeni mirë njohës dy djemëve, shqiptarit dhe frashrit, dhe kjo është një element që nështë mund të preki me vonë pëse këto emra, shohë që jeni mirë njohës ndaj suedezve, njerëzve, individve të cilët kanë kontribuar dhe kanë bështetur aktivitetin tuaj. E keni gjetur të shtruar këtë loj ose të shtrirë këtë dorë bashkëpunimi nga suedezve? Unë mendoj se ai drejtori i shkollës, aty filloj ajo, të quaj mirë kuptimi, ai drejtori i shkollës ishte një burr i mirë, një i ndershëm suedez, i ngritur jashtëmisht, e dinte se çfarë gjendje ishte në Kosovë. E në Kosovë ishte asgjë më pak se një terror i papar në Evropë, dhe nga kjo, a i më ndimoj mu, mi dha lokalet, mi dha kompjuterit, mi dha ato fotokopjusin, aparatet fotokopjusin, që qësat edhe letat, shka dhyn. E pastaj, unë u lidhe me një institucion që uët ABF në qytetin të Rëborgut, a institucion po ashtu më ndimoj në dhenjën e zarfave, pullave postale, dhe ishte tjetër, jo shkolla, tjetër, më thonë, unë konsideroj se askun s'kisha mund të arri në botimin e libreve, gazetet tje, po të mos ishte dima e pakursyre e suedezve të cilët më prekrahen në mënyrën pa imaginushme, të pa imaginushme. Unë se kisha më paramendu që mund të gëzoj për kraj. Ata e panë që unë përpunoj në atë ditë, por kjo nuk mjafton të. Profesor, ju përveç kësaj këti angazhimi tuaj në krijimtari ose në publicistikë, gazeta, përkthimet bashkë me dy djemë tuaj, bashkë punëtorët që janë suedez dhe që ju kanë mbështetur në rrugtimin tuaj, jeni përfshirë dhe në organizatat dhe në aktivitetet e shoqatave të shqiptarve. Cili ka qenë roli juaj në këto institucione shqiptarësh, të se them kështu? Unë kështu, kam qenë antar ose redaktor ose si më thonë, ja, si në kryesinë e shoqatës Drita, kryetuar e shoqatës Drita dhe në kryesinë e bashkisë shoqatave shqiptare në Suedi. Mirë po, kur fillova me shkryu, më marrë me botimin e gazet, atëherë unë jem tërhek nga aktivitetet e shoqatave, ju kom përkushtu gazetës Drita, revistës Drita, dhe ju kom përkushtu botimit e libra. Kështu që nuk kam qenë aktiv të gjithkon. Në fillim po, pastaj, kur jem marrë me botimin e gazetës dhe libra, unë jem tërhek plëtsisht nga aktivitetet të shujmë shoqatave. Sigurisht roli dhe pesha juaj ndër shqiptarët këtu në Suedi është e madhe. Si keni parë ju të organizuar këtu shqiptarët? Shqiptarët, në qofë se tash e para, duhet të thohet aja që është më e rëndësishme.
shqiptarët gjatë viteve të okupimit të Kosovës nga Serbia, e ato ishin 19.1999, kanë qenë një popull jashtë zakonisht aktiv në çështjen kombëtare. Jashtë zakonisht. Aq sa që mund krahasohen me izraelitët. Pse? S'ka pas shqiptar këtu në Shqipëri, I cili nuk ka dhënë ndihmë për Kosovën. Ato ndihma quheshin 3%. Se cilin nga të ardhurat e veta e jep të 3%. Edhe na, familjarisht, kemi dhënë 3%. Por, kishëm e thonë Alisan, nuk kom gjetë shqiptar që s'ka dhënë 3%. E këtu kemi qenë afër 50.000, 40.000, edhe ja, mu shtëpun, sepse ishte një numër I madh. Por, nimet më të thaj, kanë dhënë Gjermoni që kishte me afër 300.000, 200.000, në Zvicër, në Amerikë, atje kanë dhënë shumë më të thaj. Por, edhe në këtu, kemi dhënë nimet, nuk kom taku shqiptar që s'ka dhënë nimet për Kosovën. Po sot, si janë të organizuar, keni informacion? Që, sot, në të vërtetë, po shteti I shqiptarëve nuk është I fragmentarizuar si që ishte në atë kohë, kur na kishim po shtetë lokale në për emigracion. Sot, po shteti I shqiptarëve është në Shqipëri dhe në Kosovë. Prandaj, atje që vendimet që merën, shqiptarët I përfillin. Dhe çdo vendim që merret në Kosovë ose në Shqipëri, shqiptarët në prendim janë të rinjtuar. Përpara kosovarët nuk kishin një mundësi të tillë sepse në Kosovë mbretën të terrori serbomadh. Prandaj nuk kishte mundësi që të merreshim me to. Profesor, gjatë intervistës e preka dhe pak më lart këtë si çështje, vura re, jo vetëm juve, por shumë shqiptarë të Kosovës, emrat e fëmijëve I kanë emra shqiptarësh, ju thatë Prashri, Shqiptari, Dragobia, janë emrat të cilët e ruajnë fort traditën dhe dashurinë për Shqipërinë. Mu po më duket se kjo çështje është krejtësisht e natyrshme për shqiptarët të cilët kanë qenë të rubruar nga slavët. Kjo nuk është për shqiptarët e Shqipërisë. Shqiptarët e Shqipërisë këtë gjë kanë të tek kaluar. Unë kështu si shtash I kam emrat, por nuk ka veç kjo. Në qytetin e Gjakovës, edhe në krejtë Kosovën, edhe kudo ka shqiptar, jashtë Shqipërisë, në, të gjithë shqiptarët I kanë vënë emrat patriotik të mive, në shenjë të kundërvënjes pushtuesit dhe tjetra që është më rëndësi, në shenjë të solidarizimit me luftën për liri dhe çlirim kombëtar. Kështu që vllazët e mi, mos mendoj se unë I kam, vllazët e mi, njëri ka Martanesh, tjetri ka Deval, tjetri ka Nëntor, tjetri e ka Luaras, tjetri e ka Kastriot, tjetri e ka Albulena, na kemi familjarisht, po jo veç na, krejt Kosova, edhe krejt Shqipëria, I ka krejt Kosova pjesë edhe pjesët tokat shqiptare ku janë në ishë Jugoslavi, gjithë I kanë krejt. Liridonë në tjera, këtë e në emra krejt në tërshëm. Po mas pakti në Shqipëri I ka tash, kurse mas shumë të në Kosovë. Emra tjilë janë në Kosovë. Dhe një tjetër konstatim I imi është që ju dhe ju vetëm ju si profesor dhe shqiptar I Kosovës dhe I Shqipërisë nëse e them kështu I ruan I fort traditat shqiptare në Suedi gjuhën dhe gjithçka flitet shqip pastër sigurisht që I ruan po mbrenda mundësive sepse tani edhe një gjë unë jam 75 vjeç dhe nuk kam se si ndryshe sepse edhe nuk e di sot ishte në nivel të tillë që do të isha përkushtu pak më shumë për shumë. Por, natyrisht do të ruajmë, ne nuk do të bëhem suedez, po, ne do të jemi jashtë zakonisht mirë njofës suedezve, jashtë zakonisht, edhe herë po të thakësoj, sepse jenë të regu te e për dashamirës me ne, te e për dashamirës në shkallë të tilë që gjithë shqiptar është I befasuar për të mirë, ne jemi të befasuar për të mirë. Më vjen mirë që keni këtë shenjë mirënjohje ndaj popullit dhe shtetasve suedez dhe kemi mbritë në fund të intervistës, do doja një urim për televizionin e ri shqiptar, të vetmin shqiptar në Suedi që është Alpse dhe për cilin ne po japim këtë intervistë dhe po zhvillojmë këtë intervistë. Unë e uroj punë të mbarë, është punë jashtëzakonisht e fështirë, e rëndë, por
është humane dhe e lavdushme. Kush merret me krijimtarinë, që çfarë do të thotë, se kjo është krijimtarie, po ai sigurisht që duhet të jetë I lavduar, I nderuar dhe I respektuar. Profesor, faleminderit për intervistën. Të nderuar teleshikues, ishim me profesor Shefki Oseku, shkrimtar, publicist, mësues I gjuhës shqipe në Suedi. Faleminderit.